SPAK mbylli zyrtarisht hetimet për dosjen Partizani, ndërsa përmes avokates së tij Sali Berisha ka tërhequr vendimin. Në një videokonferencë për mediat, Berisha tha se ky është një akt i shëmtuar, teksa hodhi akuza të rënda ndaj prokurorëve të SPAK, duke i cilësuar si të varur në vendimet e dhëna nga qeveria shqiptare. Kjo akuzë është një piramid mashtrimi, e cila bazohet në shtyllat kryesore që vijojnë. Së pari, bazohet në denoncimin e Tauland Ballës si pas të cilit, me urdhër të Edi Ramës 4 vite më parë, si pas të cilit toka e klubit Partizani ka qenë e shpronësuar nga autoritetet italiane për rjedhoj tokë publike dhe Berisha ja u ka dhënë dhëndrit vetë dhe familjeve të tjera. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka ka zhvilluar takime me Ilir Metën, me këtë të fundit që është shprehur se edhe pas negociatave do të dalë në zgjedhjet e ardhshme me logon dhe flamurin e partisë së tij. I pyetur për një koalicion të mundshëm me Partinë e Lirisë, Sali Berisha u shpreh se nuk ka asnjë projekt të dorëzuar, por vetëm diskutime të përqendruara te protestat dhe krijimi i një qeverie teknike. Sa i përket një shpërblimi të mundshëm për Metën nëse fitojnë zgjedhjet, ai shtoi: Ilir Meta nuk ka nevojë për shpërblim. Ilir Meta nuk ka nevojë për shpërblim. Ilir Meta, siç e dini ju, është i konsoliduar partia e tretë politike më e madhe e vendit. Se cili do jetë koalicioni, por jo shpërblim, por me interes të përbashkët bilateral, do të shqyrtohet në kohrat që vinë.